Policia e Tiranës ka marrë në pyetje motrën dhe djalin e Gjaneta Metanit lidhur me akuzat e bëra publike se autori vrasjes për parim ademi u ka trafikuar fëmijët gjatë që qëndroni në Greqi. Pas kërkesës së prokuroris, ata janë marrë në pyetje për rreth tre orë në dretorin vendore të policisë të Tiranës. Burimet nga policia po huan se Adriana, motra e dy viktimave u qëndron edhe njëherë deklarimeve të bëra publike se autori për parim ademi ka detyruar dy motrat e saj, Gjanetën dhe Kristinën, të lindin dhe të shisnin fëmijën. Si pasaj, kjo ka ndodhur kur dy motrat jetoni në Greqi me zviteve 90 dhe 97. Ato janë bajtur në një hotel për po në Selanik, ku dyshojshin se shfrydzojshin për prostitucion. Si pas Adrianës, historinë e dy motrave, ajo ka pëhuar se e ka marrë vesh pak vite më parë, ku dyshojt se bëhet fjalë për të pakten 10 fëmi të trafikuar. Si pas familjarve të viktimës, dyshojt se përparim Ademi ka patur DNI se dhe Kristina, u ka ndërguar familjarve episodet e kryera në Greqi. Në pyetje është marë dhe djali i mitur i Zhanetës, i cili ka sqaruar dhe ka dhënë detaje konkrete para grupit hetimor mbi ekzekutimin e të ëmës dhe tezës të tij. Këtë do mërkur djali i përparim Ademit ka bërë publike mesazhet ku pretendohet se si vëllezërit e dy motrave të vrarë kanë kërcënuar me jetë më një pas ngjarjes. Në lidhje me kërcënimet që pretendohet se si janë bërë djali të përparim Ademit, Adriana ka pohuar para grupit hetimor se nuk ka dieni se familjarët e saj kanë bërë një gjë të tillë, dhe nuk kanë arsye për t'i kërcënuar për sa kohë që autori është arrestuar nga policia dhe po përballet me drejtsin. Si pas burimeve mësohet se autori njarjes 59 vjeqari për parima demi, ka tentuar vetë vrasje në ambjentet e burgut, a i është dërguar me njerë në spital ku pas mjekimit është rikëthyër në ambjentet e para burgimit.